Do t'ju njohim tani me një histori të veçantë të titulluar Vallja e fundit e Koxhos dhe vajzat e humbura të tij. Është një projekt special i Zërit Amerikës që tregon përmes ilustrimeve të piktorit kurdo-sirian Lukman Ahmadi rrëmbimin e qindra vajzave të fshatit Koxho në Irak nga Shteti Islamik. Një histori që ngjan sikur të ketë ndodhur në mesjet, por në fakt ndodhi vetëm 3 vjet më parë, në gusht të vitit 2014. Hakmarrja e grupit Shteti Islamik në banorëve Yazidit të krishterë të një fshati në Irakun verior, të cilët nuk pranuan të konvertoheshin në fenë islame. Ju ftojmë tani të ndiqni realizimin artistik Kërcimi i fundit i Koxhos dhe vajzat e tij të humbura. Atë ditë në Koxho, në shtëpinë e kryeplakut Ahmet Gjaso kishte dasëm. Nipi, Benjani dhe nusja e tij e bukur Nazhma nuk e dinin që dasma do të ishte një ndër momentet e fundit të bukura kujtim nga Koxho. Vallja tradicionale e dasmës do të kishte një fund ndryshe, por kësaj do t'i rikthehemi më vonë. Kishin kaluar vetëm pak muaj nga dasma kur në fshat u dëgjuan të shtëna armësh. Ishte ora 2 e mëngjesit. 19 vjeçarja Bazi ishte friksuar. Pas 3 ditësh të shtënash me armë, militantët e ISIS-it takuan kryeplakun e fshatit, Gjason, dhe i kërkuan që gjithë banorët të konvertoheshin në fenë islame. Banorët ishin vetëm pak ditë në dispozicion për të marrë një vendim. Mirësyresh u larguan nga fshati të tmerruar dhe u strehuan në malet aty pranë. Në 15 gusht, familja e Bazit mori një telefonat nga vëllai i saj, i cili u kërkonte të vinin me ngut e shkolla pasi gjithë fshati ishte grumbulluar aty. Brenda pak çastesh, disa makina të blinduara me militantë të ISIS-it ja behën përpara shkollës. Ata i ndan fshatarët në disa grupe, vajzat më vete, djemt, gratë e pamartuara dhe gratë e moshuara. Bazi tregon se ata vendosën një batanie në tokë dhe u kërkuan atyre të hidhin aty telefonat, pastaj bijuterit dhe parat. Militantët e ISIS-it dan gratë nga burrat dhe të moshuarit nga të rinjt. Bazi kujton se ata qëndruan gjatë kështu, të ndarë. Një nën yazide ka dëshmuar më pas se gratë e moshuara i çuan në një cep dhe më pas u dëgjuan të shtënë armësh. Njerëzit filluan të bërtisnin dhe qanin. I kishte kapur paniku. Një militant u shfaq paprit mas të dera me një shpatë në dorë. Një grua e pyeti atë se ku i kishin çuar gratë e moshuara dhe ai u përgjigj, i vran të gjitha. Disave u prem kokën. Bazi pa Nadian, Bushranin, Nuran dhe qindra vajzat të tjera që i njihte. Ju kujtuan vitet e shkollës. Kjo ishte shkolla ku kishte mësuar bashkë me Nadian, që nga klasa e 3 fillore. Kur nuk ishin mësim, vajzat luanin me kukulla. Zhurma e mbytur e një kamioni e përmendi sa kaq Bazin e përhumbur në kujtime. Ajo pa nga dritarja militantët e ISIS-it që kishin grumbulluar burrat për fshirë kryeplakun, Ahmet Gjason, dhe më pas kujton se dëgjoi një ulërim. Vajzat dëgjuan disa të shtënë armësh. Nadia ishte në katë dytë. Ajo pa militantët e ISIS-it që i vun burrat në radhë i vran. Midis tyre edhe 6 vëllezërit e saj. Mamaja e Bazit ja dorëzoi asaj nipin e vogël kur terroristët e morën dhe që nga ai moment askush nuk e pa më atë. Kur militantët e ISIS-it erdhën të merrnin Bazin, Nadian dhe vajzat e tjera u tha atyre për nipin se ishte i biri. Në fillim, terroristët e çuan Bazin te vajzat e tjera, por më pas një nga burrat e urdhëroi që të rinte te gratë bashkë me nipin. Për pak çaste, Bazi mendoi se i kishte buzëqeshur fati. Nadian dhe qindra vajza të tjera i larguan po atë natë nga Koxho. Unë jam një mbijetuar e gjenocidit të jezidëve, sot një refugjate, isha thjesht një vajzë fshati. Nadia do t'i tregonte më pas në Kombet e Bashkuara ato që i kishin parë syt. Ajo tha se militantët e ISIS-it i kishin mbledhur të gjithë burrat dhe kishin vrarë më shumë se 700 prej tyre në një ditë vetme. Ata kishin grumbulluar 80 gratë të moshuara dhe i kishin vrarë në Solah. Mamaja e Nadias ishte njëra prej tyre. Djemtë e vegjël i çuan në pikat e stërvitjes.
Nadia u tregoi udhëheqësve të botës në Kombet e Bashkuara se burrat e ISIS-it i poshtruan gratë dhe fëmijët që rrëmbyen. Ata abuzuan me ta dhe i përdhunuan. Në ndërtesën në Mosul, ku çua Nadia dhe mbi 150 familje të tjera të fshatit, kishte ndërkohë me mira familje të tjera jezide. Aty vajzat trajtoheshin si mallde, shkëmbeheshin përkundrejt armëve apo parave. Një prej rrëmbyesve donte ta merrte me vete Nadian, por ajo nuk pranoi të shkonte me burrin trup madh. Atëherë ai e goditi dhe rrau keq. Pak minuta më vonë, ju ofrua një burr tjetër, më i vogël në trup. Nadia ju lut atij që ta merrte me vete, por burri kërkoi Nadias të ndërronte fen dhe ajo nuk pranoi. Më pas, ai kërkoi të martoheshin, por Nadia shpangu duke i thënë se ishte e sëmur. Shumë gra, përfshirë Nadian, ishin aso kohë me perioda. Pak ditë më vonë, burri trup vogël e detyroi të vishej dhe bënte grim Nadian. Në natë, ai e përdhunoi. Nadia u përpoq të arratisej, por rojat e kapën. Burri e rrau Nadian dhe detyroi të zhvishej. Pastaj e çoi në një dhomë me roja të tjera, ku e përdhunuan derisa i rat fikët. Vajzat e dinin se do t'i shisnin si sklave seksi. Shpesh ato nuk pranonin të laheshin, me shpresën se do t'u dukeshin më pak tërheqëse blerësve të mundshëm. Në një dokumentar të titulluar Urdhresa e 74 të Koxhos, ja rrëfyr me detaje disa prej këtyre shitblerjeve. Sa do të paguante për të? Një armë? Çmimi varet, po t'i ketë syt blu kushton më shumë, $500. Sot është dita e tregtimit të sklaveve të seksit, një vajzë jezide. Ndoshta blen dy, e morët pjesën tuaj, unë dhe Faruku akoma jo. Doni një vajzë jezide, sklave seksi? Nëse është 15 vjeçe, më duhet i kontrolloj dhëmbët një herë. Që dua por nuk pati dhëmbë. Atëherë vrite. Gjaktotësia do ta ndihmonte bazin për pak kohë. Burrat e ISIS-it e çuan në Telafar me 20 vajza të tjera. Asaj kujtohet se e çuan edhe në Raka të Siris bashkë me nipin 3 vjeçar. E shitën në Alepo. Bazi tentoi 2 herë të arratisej. Herën e parë, i iku nga shtëpia pronarit të saj dhe trokiti në një derë në Alepo. Derën e hapi një grua. Bazi tregoi asaj historinë dhe ju lut ta ndihmonte. Gruaja telefonoi të shoqin dhe kërkoi Bazit të priste derisa ai të kthehej nga puna. Doli se i shoqi ishte mbështetës i ISIS-it. Kështu që ai ja dorëzoi Bazin burrit nga i cili sapo ishte arratisur. Burri e rrau dhe përdhunoi Bazin disa herë. New York Post ka shkruar për fatin e një vajze tjetër të quajtur Lamia Bashar, e cila u përpoq të arratisej 4 herë nga rrëmbyesi i saj përpara se të shpëtonte në mënyrë përfundimtare në Mars. Një minë toksore shpërtheu. Ciflat e shpërndara nga shpërthimi e verbuan Lamia në syrin e djathtë dhe i lanë shenja të thella në fytyrë. Por edhe pse me vetëm një sy, Lamia e konsideron veten për të paktat gra me fat. Por Lamia nuk është ende e qetë, pasi motra e saj 9 vjeçare, Mayada, është Robin. Në një foto që arriti ti dërgonte familjes, vajza e vogël shfaqet përpara një flamuri të ISIS-it. Një faqe interneti në Toronto, McLean's, ka shkruar për vajza të tjera. Një jezide 14 vjeçare, Amira Hussein, ka një tatuazh në krahun e majt që shkruan: "Më ktheni njerëzit e mi." Ajo ka varur në qaf një medaljon me fotografinë e vllait humbur dhe thot: "Kështu do ta kem për herë pranë." Një ditë, 15 vjeçaren mbushëra dhe vajzat të tjera i detyruan të bëjnë dush. Ato e dinin çfarë i priste. Njëra nga vajzat preu damarët dhe të vdiq në dysheme nga humbja e gjakut. Mbushëra historinë e saj e ka treguar disa herë. Kaq ka në dorë të bëjë. Një organizatë mediatike e jo fitimprurse ka publikuar gjithashtu historinë e një vajze tjetër të quajtur Jean. Jean priti deri të premte në pasdite kur të gjithë burrat kishin shkuar në xhami për t'u lutur. Pastaj mbuloi fytyrën dhe flokët me perçe dhe doli fshehurazi nga një derë që e kishin harruar hapur. Nadia, Bazi dhe vajzat të tjera kanë mundur të arratisen vetë ose rrëmbyesit i kanë shitur pa e ditur te shpëtimtarët e tyre. Tragjedi të tilla ndodhin çdo ditë. Nazrin,
Bjetoi si robine e ISIS-it për 3 vjet, por humbi jetën pas një sulmi ajror, vetëm një ditë përpara çlirimit të Mosulit më 9 korrik. Vallja pa nasrinën të kërcente në dasmën e Benjanit dhe Nashmës. Ajo tregon se kërceu bashkë me vajzat e tjera atë ditë. Ëndri, Benjan Gjaso nuk ishte në Koxho kur militantët e ISIS-it erdhën në fshat. Kështu që ai shpëtoi. Kurse nusja e tij, Nashma, ishte një ndër 10 vajzat e rrëmbyera atë 15 gusht. Ajo solli në jetë një vajzë në kampin e ISIS-it. Pak muaj më parë, Nashma telefonoi njerëzit e shtëpisë dhe u tha se ndodhej në Raka të Sirisë. Që nga ai moment nuk u mor më vesh gjë tjetër për të.